Një grup kriminal i kultivimit dhe trafikimit të kanabisit nga shqiptarë është goditur gjatë operacionit Dobra të zhvilluar një herësh në Shqipëri, Gjermani dhe Spanjë. Policia e tri shteteve dhe Europoli ka vënë në pranga 107 persona. Kreu policisë së shtetit Ardi Veliu tha se shqiptarët arrestuar në Spanjë dhe Gjermani do t'i nënshtrohet hetimit pasuror, ndërkohë që vetëm energjia elektrike konsumuar në ambientet ku mbillej kanabis sativa llogaritet në 1.6 milion euro. Do të vazhdojmë në vendin tonë duke identifikuar dhe investiguar të gjitha pronat të cilat mund të kenë ardhur si rezultati i këtij aktiviteti kriminal për të gjithë shtetasitë e përfshirë. Sepse duke goditur dhe në pjesën ekonomike, i japim një goditje shumë të fortë këtij grupi kriminal duke e paralizuar të. Pavarësisht se ky është operacioni i parë i përbashkët që ne zhvillojmë me kolegët spanjollë, unë besoj dhe shpresoj që do të vazhdojmë edhe në të ardhmen me zhvillimin e operacioneve të përbashkët. Shefi i divizionit të hetimeve kriminal në skuadrën e lëvizshme të policisë spanjolle deklaroi se shqiptarët janë sekser të ashashit të cilët komunikojnë me mafinë spanjolle. Ne jemi eksportues në Evropë. Kërkesa nga Gjermania është në rritje. Shqiptarët që vinë këtu janë sekserët e marijuanës sepse kontaktojnë mafien spanjolle që merret me ngritjen e shtëpive të barit dhe më pas gjen blerësit. Prandaj është e rëndësishme që të punojmë me policinë shqiptare. Europoli bën të ditur se këto operacione u kryen kontrole në 51 ambiente, nga të cilët 23 plantacione shtëpi bari, u agjësuan rreth 25.000 bim narkotike kanabis, u sekuestruan 939 kile boqe kanabis, një detonator, dy armëzjarri, 3 mjete luksoze, një bllokues valësh dhe 68.760 euro. Hetimi për këtë grup kriminal filloi në qershor të vitit të kaluar pas kapjes në Gjermani të një sasie të kanabis të fshehur një ngarkesë me jastik. Sipas Europolit, rrjeti është i përbërë nga profesionistë nga sektorët e pasurive të paluajtshme dhe të energjisë elektrike, ndërsa të tjera, kundrejt pagesës paraprake, ndihmuan organizatën të vendosej në Spanjë, duke u siguruar atyre logjistikën dhe infrastrukturën e nevojshme për kultivimin e marijuanës, e cila shpërndahej në vende të ndryshme të Europës, përfshirë Gjermaninë, ku vlera e drogës shumë fishohet deri në 5 herë.